Jo, ai ka dhonë dorëheqje prej UÇK-s. Ai kur ka dhonë dorëheqje prej zyrës, bashkë me Adem Demaçin, nuk e ka ndje vetën ma UÇK. Kjo është e padiskutueshme. Po, kena bisedu na gjatë. Unë të burgosnit që kanë qenë drejt për drejt të arrestum për UÇK. Do me thonë edhe s'ka nejt me ta, ka pritu, unë kum lut personalisht, kum veç një kafe pije, n'burg jemi të gjithë. Këtu jemi, po mu duhet me pi një kafe me një që ka qenë për vrasje, për hajni, e, për dhunim, e ti me shok të UÇK-s. Po jo nuk e ka konsideru më veten. Ka dhënë dorëheqje, nuk u pajtu me atë Rambujen, nuk u pajtu me nënshkrimin atje dhe kon i dorëhequr. Nuk konsideroj që Albini është deri në atë pikë, është shumë më i dëmshëm se kjo pikë, është më mirë të shkon ajo që po supozohet se çka është, është më i keq se ça sa ka është supozohet. Dome shumë më të mëdha është të i bo me egon e vet Kosovës, se sa me kanë qenë bashkëpunëtor. Bashkëpunëtor e kishëm zbulu, e kishëm zbulu CIA, e kishëm zonë shumë lehtë. Jo, nuk është as ato.